Njerëzit e mi, unë sa kam ardhur nga Berati, ja ku është dhe mjeti im, sa kam ardhur nga Berati, kam shqyrë të bluzën aty në makinë edhe ta acaroj çik plakën. Tha kam vënë këta gjerdhat, kështu, gjithon dhe poshtë në magazin. Uema! Erdhe moj! A ke qenenja kush me erdhi mua, Allah? Qa na ke blerë nga vera? Erdha, më erdha. Hu, që që ke blerë kështu ti? Që ke? Ua, o Klodi! Ja, me i bleva në Që e ke ato kapistra gomari ashtu varur? I bleva në Pu, Berat. pu, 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 që që e be kështu moj faqe e zezë. Që ke? Që e ke ato lloj? E, me i kam... Morti! O gomari dhe ti që e mbuluar e tërë me surat shejtan. Po i bleva, më pëlqyen dhe i mora, mo. Po këte, po këto vrima, që e ke të bluze kështu ti me Ma vrima varë se vrima? më shive bluzën, mos ma ka pashu, e kam blerë gjithë ato leka moda. Të martë të dreqi mo, që e ke këto kështu ti me Është palaço? moda, moj. Morti, me ke e zenë, o shejtan? Moj, po është moda, nuk jam zënë. Me që e zenë, me që? Na jo e ke vënë ato ti, më më kena i shenjë, me kush ka vrarë, me shejtan? Moj, po nuk më ka vrarë njeri, mo. Po që e ke këto kapistra varur? Me Ja, bluzën, varse. qyra, qyra, se kur të ka vrarë qenë. Jam varëse, mo, ja varëse, ja, bërzylyk, kështu. Allah, ma, Shiko, moj, Allah, në rëda o që truri kjo shejtan. Moj, të pa njeri rrugës kështu. Po më panë këta të fshatit, thanë, ua, Klode, sa bukur, sa bukur, ku i Po ka... qa bukur me budalaq ke të Që e ke me 100 gjerdhan atje në atë Ka dal moda, moj. Po qa mode, me qa mode, qa mode, me shejtan. U të morë të drejqi gomare drejqi. Po pse, qa ka? Bluza e shqyra shqyra. Që e ke të vrima? Po se më shqyen Kush ka bluzën. vrarë, me kush Më ka vrarë? Me shqyen ke, bluzën, me vrarë me mo. na njerëzit ka shqyer bluzën. Jo, me me ka dërrin. Po ku e gjeta të bluzën? Me? E bleva në Berat, 80.000 lek. U të morë të drejqi, budalaq ke drejqi mira të 80.000 lekë të grisur, o drejq. Po ka dal moda, Po qa moj. mode më i bie nenës, u pu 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 pu. Ka dal moda, U pu moj. pu na fliqi kjo shejtani, gjove me palaço. Ka dal moda. Po qa mode, ma shua është moda shqyra vrene me. Shqyra shqyra se kur të kanë rënë qenë. Po pse qa ka, kjo mirë është, një do ta fal ty, jo. Qa të më falësh, na këto kapistra Këtë të bardhi. Nuk dua me bie nenës natë. Këtë të bardhi se është i bukur. Jo, moj. jo, jo, nuk dua unë ashu, ja, gjerdhana ande, unë dhe ikin punë në ullin, më ngjeca ande, ja po të vare në ullin me ata, i me drejt me gjithë ato. Nuk dua jo. unë ato, edhe ti hiqi? Po mirë t'jap këtë pas qafës. O, po nuk dua. Të rri kështu pas Nuk qafës. dua, moj, nuk i dua unë ato, moj, nuk dua unë ato lloj, moj. unë jam plaka edhe të nakte nate. Po qa plak, moj. Ata as për ty nuk janë, me, janë për nuse ato, moj, je nuse ti me. Ku e ke burrin, me, he, me? Jo, më nuk jam. Po qa i ve këto ti, do burr me? Jo. E po mirë këto, për burr janë, moj, kur je nuse, i mban. Pse vetëm ato i mban? Ato i mbajnë. O majmuni i dreqit. Po ma më tha dhe ajo aty që po i shise, ua Mo sa do po sh- burr ti me, hajde të gjejmë burrin, se pas keve gjëra të bukura që e rregulluar ti kyja. Po këto, Pse qa po të Këto rregullojmë? qito? Na vajse po shqyen bluze. o të morë të dreqit, ajo është qyre është s'ka ku të vej me. Qa po të rregullojmë do burr? E, he, kena i mendje. Jo, moj. Po jo këto, qa i... Po shqyre Jo bluze. të morë të dreqit, si ka futë po vrimat. Po që, Jo, ka dal moda se po i qa bleva- modem, qa modem? I bleva, bleva këtë bluzën tek njëra aty në dyqan, ua tha sa të shko ka kjo bluzja tha, 80 tha. Po shkreta ti, të ka parë 100 mendje. vajtën varse. Ta ka dredhur, qa se modem? Kjo është flori, kjo i ka kështu flori kjo. Shikon këto të ndritura janë E po flori. kjo, kjo ka të ngjanj, çik. Po jo këto me bie Ajo, pa ajo më kombinoi, tha, she sa bukur të rri, tha, Meri Klod, tha. Budallaqke dhe i ta ka dredhur ajo atje, o moj shushke dhe Edhe të mos të drejtë tru. Thash, okej, thash, unë pash veten pasqyrë atje më pëlqyen. Dhe pëlqyen e. E, E po kur rregullohesh kështu ja me këto, me këte, ky është i mirë. Këto të tjerat jo, bluzja nuk bën. pse? Ne është vrima vrima të shikon tjetri mishin. Pse? mo? Po po të sikur Moj sikur të ka shtirë nga njeri me harë, me grrrr, tu në kraror, vrima vrima. Po jo, më se moda, mo. Po qa modi me bie nenës të hy veriu te e për tej, mishi për jashta, që është kjo del krarori për jashta me bie turp, Po moj. është moda se ku ta ka fut në njeri thot në çift. Po me çifte me sikur të ka vrarë njeri, më. Hej zoti i madh, jo. Që është kjo kështu? Po pse, më ka dal moda. Qofse ti modën e mban me këte, dhe kjo është për nuset. Kjo është e bukur, kjo është për nuset. Kjo me. Ej, Do kjo ta është... jap ty me që je Nuk e, nuse. unë jam plak, jam fishkur. Po mirë, je martuar. E martuar jam, unë nuk kam mbajtur unë kur isha e re. Edhe Ha. mbaj dhe tija, kur të marrsh burrin. Do burrme. Jo, E mo. po mirë, po ti që je rregulluar. me këtë të bukur, këto hiqi këto. Të bluzën hiqe. Mos ta Jo, shoh vetë. Bluzën e kam bler 80.000 lekë. Po unë. çe do? mo? 80 euro, jo lek, euro, bam, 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 bam. Po ti e budallaç Po me e shfirma ato, moj, shikoj që këtë Qa kalin këtu. firma atë, më qa firma? Shikoj njeriu me kal këtu me. Ti e budallaç, mo. Jam firmë, Je mo, budallaç të të kokës, unë nuk e blej atë as 1000 lekë. Tha jo jo, sa të 8000 lekë. shkon, tha jo, Klot, ta mere. tha. Pa jo ashtu të thoj me shushke. Unë i Dhe ta besoj. shesin mallin. Ha? Ta shesin mallin. O budallaç ke drejtin. Ashtu të thoj. Po unë e besova. O të më harë të flanët, beso, beso. Beso, tha i dhe kontrollo. Kontrollo e veten tënde vetë. Se ke dëgjuar plafti. Jo, më qysh, Beso dhe kontrollo. qysh është kjo, me beso. Jo edhe është ti, thot, o sa e mirë të shkon. I plasi asaj se s'të shkon ty, të shkon, thot, Është e mirë. Qa e mirë me të tha ka ngrënë qenë, Po, gjiko. ose është më sheve Të morë, të bluzën, drejtë, moj. të morë, ti o Më sheve gomare. bluzën. Me shqyrë se hesha s'ka ku të vej me. Sheve bluzën. Nuk ka ku të vej me, moj, që... Mo, ne si është verkë. Qofse do burr na thuaj ti, neve ti themi atit botit, neve se e kemi le, lej. Qofse do burr. Këte mbaj, do, ja, Kam kjo dhe- është Kam dhe këtë. nuse, për nuse. O, lo, lo, re, o, ne, ne. Se më gatërrove bluzën. Të mund të drejtë të martë me. Ti do vë Kjo është më e bukur, atë pëlqen? O budalla ç'ke drejtë. Qa e bukur me qa e bukur. Çysh. Kam dhe këtë. Qa e kjo gjithë ato me një kuintal gjerdhan. Ruqa. Ne muri jo do besh, do të ngrin qafa më. Moj për na që po rria në makinë kështu ja, moj, po shifja gropat, na i më dhem qafa, jo na këto që rri kështu. Të martë të flamzat e besh. Jo na këto. Je besh si dhije zgjebosur me bishtin përpjetë. O Pse dhi. flet kështu me mua? Po të flas, po të flas moj. Kjo është e mirë. E ke vënë, e ke vënë për nuse, është për nuse. Ti si je nuse? Po jo, me... Ti si je martuar? Ajo tha këta e mbajnë ato që janë beqare, tha ajo. Jo, kjo është Edhe këta tha e mbajnë ato që janë beqare, tha kjo është kështu, tha, kur vete në det, tha, e ve ati, e kombinon me detin, kështu më tha ajo. Je martuar ti? Jo, Ato që janë me burra mbajnë të. Qa kombino me detin e këtem? Që... Që... Avash, moj. Budalla, qik, qik, i thotë. Ë, shejtan, tu ti s'ra. Na u vesh në sytë fare. Palaç, s'të shikoj dot me sytë të shikoj. Bluzja rrecka rrecka. Vete ble rrecka rrecka mena ta ndeja jo 8000 lek. Vete ble gjerdhrana budalliqe, Gjerdhan. varu lloj lloj aty, një kuintal gjerdhan. O të morë dreqi me shëmtire. Na i shpife fare, na i shpife, ma vjerë të vjellë. Sho si rrisje, i në shitri, kot. Mirë, mi ja qojën po duash ti. Çoja, me çoja, çoja dhe bjerë lek. Qa leku? Lekt me që ashtuje, që prisha atije. E, me e ti. Qysh me? Do ja qojmë, do ja qoj, do ja qoj. T'ja qosh edhe me vrap, palaço. Mirë, Të mirë. morë të dreqit të martë, jo gomare e dreqit kjo. Do ja Që, qoj që, unë, moj, do ja qoj që, unë, që, moj, që, do ja që, qoj që, unë, që, moj. u të morë Se të më dreqit. theve martë. dhem të mbushur, Ti do thuj ja qoj fare, me unë. drejt, që, më me dreqi qjetë, hiqi. Na varë se më vrave. Hajde, hiqi, hiqi, edhe këtë bluzën hiqe, që, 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 Mos e hyn shqyej. era këtu, Mos e shqyej. Do të bëj një Mos e shqyej, moj. Do të bëj një losë. Po, ma. Çaj ke këto? Hiqi. Ik se po thërrasi njerëz. Mbyllë se të të theva turi. Hiqe këtë. Të Moj, marrë po, të dreqi, të Po kam marrë. blerë me lek. Mos ta shoh, më bëj vonë ma, mos e blinje. Do më mbyll. Palaço e dreqi. Bravo, o ma. I ka demi. Shejtan të marrë dreqi, ja. Budalla që ke dreqit. O, të marrë të dreqi, të marrë, jo. Po qa, Sigur ta shqyrë po qenë. qa be? Hiqe atëherë mishin bluzët të hairit. Budalla që ke dreqit, vete ble ato ne sytë tu që të dalin. Gomare. Hë të marrë të flamza të marrë. jo. O mi qruf ke dreqit. E më mirë se do ikin ta heq. Shiqe, mishin tjetër se të bera las të bera, surra shejtar. Mirë, më mirë, mirë. Në rregull, okej. Vete ble prish lek kot kjo shejtar. Mirë, moj. Më ha të dreqit dhin, jo. Zoti madh, mirë, thash mirë. Mirë, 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 po mi e bërë se si... Si e lëpitur... Shqyra men, shqyra men. Mirë, më mirë, në rregull. Goma. Je shqyër je bërë... Sure shqyër katër degalisi. Mirë, e mora vesh. Gomare dreqit. Ik, se po thërrasi njerëz për jashta. Dhe prapë, Da, da se po vete unë. Ishtu, qërau. Po vete unë t'i flas njerëzve, moj. Se vete unë. Po qa? Ku do vesh ashtu ti shejtani? Moj, po të thërrasin njerëzit. Ku do vesh ashtu ti? Po të thërrasin Hë, futu njerëzit. brenda dhe modil me përjashta. Po të thërrasin E vete njerëzit. unë, hajde do vete unë. Aty rri. Gomare drejti. Ku do vesh përjashta ashtu ti se ja u shpif. Po të marrë të drejti boj. Po ata s'kam parë. Shqyra me ne. O gomare drejti, sikur ka ngrënë, qe, qe të ka ngrënë, gomare. Jo, macet. Të marrë të drejti të reç ka men, të ma për gjithën vëtë të dhe ti. Mirë, moj mirë, në rregull, sa u bë do ta heq. Ka mundësi të lësh rahat? Po goleshe drejt që si rrihet të marrë të një shqyra krahori përjashta. Është jo! O mësova që këtë drejti jo! Po qa? Që ke kjërë një kështë ashtu? Opa. Ja. O po, Na inati jot, ja. Do të Ja. vazhdojmë. Ja, na inati jot, ja. Ha. Ja. Ja. Jo, moj, e, bej shaka. Për kokë ti me bej shaka. Më bej mua ashtu se të vras fare, unë vetë thojnë më Po beja shaka, moj. Hiqi këtë se do të Moj, po do të bej shaka, moj. Anda, që drejti. O të marrë drejti gomare një. Allahu na ruajt, Allahu na ruajt, na të shmendi kjo neve, Allahu na ruajt.